Policia e shtetit bën të ditur se është arrestuar në Turqi personi shumë kërkuar Ibrahim Lici si dyshuar për vrasja, në njoftimin për shtypthuese si rezultati inteligjencës policore, të siguruar nga drejtoria vendore e policisë Shkodër dhe nga struktura të tjera të specializuara të policisë së shtetit, si dhe i shkëmbimit në kohë reale të informacionit me autoritetet policore turke, finalizohet operacioni policori koduar Jehona në drejtimin e SPAK, teksa shkapur dhe vënë në pranga me qëllim ekstradimin 31 vjeçari shumë kërkuar për vrasje Ibrahim Lici. Strukturat vendore të policisë Shkodër, si rezultati punës së pandërprer për lokalizimin dhe kampjen e shtetasve të shpallur në kërkim, kanë siguruar informacion se shtetasi Ibrahim Lici fshihej në Turqi. Mëtej, strukturat të specializuara të Departamentit të Policisë Kriminale dhe Departamentit për Marrëdhënie Ndërkombëtare Interpol Tirana e kanë shkëmbyer menjëherë këtë informacion dhe kanë bashkëpunuar ngushtë me autoritetet policore të Turqisë për kapjen e këtij shtetasi. Gjykata rrethi gjyqësor Shkodër në vitin 2021 i ka caktuar këtij shtetasi masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale vrasja me paramendim dhe mbajtje pa leje dhe pëllim i armëve shpërthyese dhe municionit, pasi dyshohet për kryerjen e një vrasje. Interpol Tirana në bashkëpunim me agjencitë ligjzbatuese vijon punën për ekstradimin e të shumë kërkuarit drejt Shqipërisë, bën të ditur njoftimi i policisë së shtetit. Pas arrestimit, Hamza Lici, vëllai Ibrahim Licit, reagoi duke deklaruar nga Turqia se vëllai i tij Ibrahim Lici nuk është arrestuar nga policia, por është vetëdorzuar me qëllim për të kërkuar azil në shtetin turk, për shkak se nuk ndjehet i sigurt në Shqipëri. Vëllai im nuk është arrestuar siç deklaroi me bujë policia e shtetit në Shqipëri, por është vetëdorzuar tek autoritetet turke me qëllim për të kërkuar azil, pasi nuk ka besim tek shteti dhe qeveria shqiptare. Shteti në Shqipëri është vërtetuar se e bashkëpunon me bandat kriminale, ndaj Ibrahimi ka vendosur që të vetëdorzohet në Turqi. Në Shqipëri, vëllai timi rrezikohet jeta dhe në këtë mënyrë ka vendosur që të vetëdorzohet. Nuk është e vërtetë se është arrestuar, por si gjithmonë policia kërkon që t'i bëjë të bujshme, edhe pse nuk ka asgjë të vërtetë. Vëllai im është i pafajshëm pasi nuk ka kryer asnjë vrasje dhe kjo është e vërtetuar, por drejtësia shqiptare nuk do që t'i marrë parasysh. Ibrahimi do të ndjek procedurat e azil kërkuesit në Turqi dhe nuk mund të ekstradohet, pasi në Shqipëri jeta e tij është në rrezik nga bashkëpunimi i shtetit me bandat kriminale, deklaroi Hamza Lici nga Turqia.